Përshëndes të gjithëve të nderuar teleshikues, të RTS Korça, jemi drejt për drejt në emisionin Kujdesi për Shëndetin. Kam kënaqësinë që këtë të premte të kem të ftuar mjekun kirurg, i cili na vjen nga Italia, Josia Di Saverio, dhe asistenten e tij, Jona Musaj. Faleminderit që jeni sot me mua në studio dhe pranuat ftesën për të qenë pjesë e emisionit tonë. Grazie, Edesa. Grazie. Prego. Dhe do të flasim pak për ardhjen e doktor Josias këtu në Korçë. Si ka qenë ardhja juaj, doktor? Come è stato il tuo arrivo qua a Korçë? Ma il mio arrivo è qui solo grazie a dei professori universitari albanesi, che amici, che mi hanno presentato un giorno il direttore Ardit Konomi e di cui ho potuto notare la sua entusiasmo in nuovi progetti, la sua apertura mentale, e così abbiamo deciso, mi ha chiesto di fare delle, diciamo, delle idee, delle ipotesi di progetto per fare un upgrade dell'ospedale di Korçë. Questo è il vero motivo. Ah, non sai perché che... io a me piace girare, perché ho sempre girato da quando ero bambino, dall'Africa, Inghilterra, la Francia, Montenegro, e quindi ho accettato. Në sajtë të miqve të doktorit, profesor universiteti, ka arritur të njohë drejtorin e spitalit të Korçës, zotin Ardit Konomi, dhe ka vënë re entuziazmin e ti dhe faktin që ai është shumë i hapur, dhe ka krijuar një bashkëpunim në mënyrë që të ketë një upgrade të spitalit të Korçës. Dhe duke qenë se doktorit i pëlqen të udhtoj, ka qenë në Afrikë edhe në Maltëzi, edhe vendosi që të vinte edhe këtu. Dhe për sa kohë është në spitalin e Korçës? Da quanto tempo vieni qua a Korçë? Non ricordo esattamente, ma da qualche mese ogni tanto vengo qui e collaboriamo a nuovi progetti, nuove idee. Ka disa muaj, rreth disa muaj që vjen këtu në Korçë dhe bashkëpunon me doktor tu për projekte të reja edhe për ide të reja. Dhe do dorim në fakt ta njihnim pak doktorin, përvojën e tij, eksperiencën dhe si ka arritur deri në Shqipëri që nga Italia. E vorrei sapere qualcosa sulla tua esperienza e come hai fatto a venire qua in Albania. Beh, semplicemente perché io ho operato tanti cittadini albanesi che sono in Italia e quindi ogni giorno mi chiedevano vieni in Albania, ogni tanto vieni in Albania, vieni in Albania, e così un giorno, grazie anche ad amici italiani che lavorano qui, sono venuto, poi ho conosciuto i medici albanesi, siamo diventati amici e ogni tanto vengo, anche perché tutto sommato mi piace, perché qui si mangia bene, la natura è bella, il paese è bello, sono tutti amici e quindi per me mi diverto abbastanza, almeno fino a quando mi diverto sarò qua. Doktori ka patur shumë pacientë shqiptarë, të cilët e kanë nxitur gjithmonë që të vi të vizitoj Shqipërinë, dhe pastaj ka ardhur këtu edhe në sajtë të miqve të tij italian që punojnë në Shqipëri, dhe është miqësuar me njerëzit këtu dhe Shqipëria i pëlqen shumë, ushqimi është i mirë, natyra është e bukur edhe kënaqet shumë çdo herë që vjen. Na flisni pak për veten tuaj, për punën tuaj në Itali, edhe më pas në vendet e tjera, pasi thatë që keni udhëtuar në disa vende. E puoi parlare un po' di te, del tuo lavoro in Italia, ma anche fuori, all'estero? Ma io ho iniziato all'Università di Bologna e mi sono specializzato a Bologna, sono rimasto lì tanto tempo. Poi, un po' geneticamente, perché io ho una zia che viaggiava molto, forse ma anche per motivi genetici ho sempre girato dappertutto, che sono molto curioso, quindi sono andato in Africa, poi dall'Africa in Francia, poi di nuovo a Bologna, poi in Italia, poi in Inghilterra, poi in Montenegro, poi adesso in Albania e poi probabilmente andrò in qualche altro paese, fino a quando mi piace girare, mi piace, sono molto curioso.
Per questo ho stabilito amicizie con tanti chirurghi, tanti colleghi, tanti medici un po' in tutta Europa. Doktori e ka filluar specializimin në Bologna dhe pasi ka mbaruar aty, duke qenë se ka këtë natyrën e temperamentin kurioz, dhe thot mund të ketë dhe një shkak gjenetik, sepse ka një hall që është po kështu një person që i pëlqen të udhëtojë, atëherë ka udhëtuar shumë, ka shkuar në Francë, ka shkuar në Afrikë, ka shkuar në Maltezi, tani në Shqipëri dhe probabilisht do vazhdoj të udhëtojë, se i pëlqen shumë si kështu. Dhe çfarë lloj ndërhyrje shkryeni në spitalin e Korçës? Che tipo di interventi fai all'ospedale di Corce? Ma io più che altro guardo i colleghi che operano e lavoriamo assieme ogni tanto. E io c'è uno scambio culturale, io do le mie idee e loro mi danno le loro perché anche loro sanno fare delle cose che io non ho mai visto. E loro fanno, anch'io ho la mia esperienza, specialmente in queste chirurgie un po' che da noi sono state sviluppate, la chirurgia biliare, pancreatica, laparoscopica, vascolare, e quindi facciamo questo scambio di idee. Ma qui i chirurghi sono molto disponibili e molto bravi. E oltre questo c'è un rapporto d'amicizia. Tra l'altro ci sono anche chirurghi giovani, chirurghi anziani molto esperti e chirurghi giovani che hanno tanto entusiasmo e oltre quello sono molto interessati al lavoro. Mënyra e punës është më shumë një bashkëpunim dhe një shkëmbim kultural i ideve, midis asaj që është eksperjenca e doktorit me doktorët e tjerë dhe eksperjenca e tyre në këtu në Korçë. Dhe ka dhe lidhje miqësie me gjithë doktorët këtu. Doktori vlerëson që kirurgët këtu janë, sidomos ata që janë të moshuar ose ata që kanë një farë eksperiencë, janë shumë, kanë një farë Shumë të eksperiencë, zotë. janë shumë të zotë, ndërkohë që gjithashtu ka dhe kirurgë të rinë të cilët janë gjithashtu shumë entuziastë. Dhe është një bashkëpunim me shkëmbim kulturalë. Mi interesso anche molto, più che della chirurgia, degli aspetti manageriali e organizzativi, perché a me piace molto e quindi questi sono ambienti. L'ospedale di Corce è un ospedale molto interessante dal punto di vista manageriale perché raccoglie un bacino di popolazione molto ampio, di 350.000 persone, ed è distante da Tirana e quindi è un centro regionale molto avanzato ed è interessante perché sviluppando degli aspetti organizzativi e manageriali può essere un centro di riferimento, diciamo, di un certo rilievo in Albania, data la sua distanza da Tirana. Per quello a me piace molto organizzare le cose e creare nuove situazioni e nuove attività. Një nga rolet e doktorit është edhe roli menaxherial edhe si konsulent për spitalin, duke qenë se vlerëson se Spitali Korçës si spital rajonal që përmbledh një pellg me rreth 350.000 banorë dhe për shkak të distancës nga Tirana ofron një mundësi shumë të mirë për të zhvilluar dhe për të ecur përpara. Dhe shpresojmë shumë që spitali i Korçës të zhndërohet në një spital rajonal dhe të kryen njësër ndërhyrjesht të cilat nuk kanë bërë më të para, siç po kryen edhe tani. E speriamo che con questa collaborazione si possa mandare un po' più in avanti l'ospedale di Corce, così diventa un ospedale regionale e poi così tu puoi aiutare a fare operazioni che non si innovative. Più che operazioni c'è da riorganizzare, portare delle nuove attività. Difatti abbiamo già tre progetti da sviluppare. Uno è per la day surgery, cioè la chirurgia che permette di operare i pazienti in un solo giorno e permette un grosso risparmio economico. E il secondo è per lo sviluppo dell'endoscopia digestiva, anche per le campagne di screening per la popolazione, per la diagnosi precoce dei tumori dell'apparato gastroenterico. E il terzo programma, la mia idea che abbiamo condiviso con il direttore, era quello di creare una clinica per il salvataggio degli arti, per la rivascolarizzazione degli arti inferiori, che purtroppo qui in Albania ha un tasso di amputazioni, una percentuale di amputazioni molto elevata. Në fakt, më shumë se sa për interventet, është më shumë për bashkëpunim në realizimin e disa
nismave të reja. Për momentin janë tre projekte. Projekti i parë ka të bëjë me atë që quhet day surgery ose kirurgjia ditore, në cilën do kryen operacionet brenda ditës për pacientët e ndryshëm që janë të indikuar për këtë lloj kirurgjie. E dyta është zhvillimi i endoskopisë në mënyrë që të bëhet depistimi i më përparshëm i tumoreve të sistemit, të gjithë sistemit gastroenterik. Dhe së treti kemi projektin i cili ka të bëjë me parandalimin ose më mirë të themi në lidhje me artropatit e me arteropatit e gjunturve të poshtme, në mënyrë që të realizohet rivaskularizimi sepse përqindja e amputacioneve në Shqipëri fatkeqësisht është e lartë. Dhe kirurgjia ditore, në fakt, na flisni pak për këtë eksperiencë të cilën fatkeqësisht në Shqipëri nuk është ende si termë. E po të si parla un po' della dei saggeri, come si è sviluppata? La dei saggeri è un'idea innovativa che è stata sviluppata in Europa per un motivo principale che è quello della riduzione dei costi ospedalieri. Il problema dei costi ospedalieri è un problema che non è solo presente in Albania, ma è presente in tutto il mondo. Perché maggiori sono le attività chirurgiche, maggiori sono le complessità tecnologiche e maggiori sono i costi. Per quello è stata divisa l'attività chirurgica in due parti, la chirurgia di erezione e la chirurgia di giorno. Con la chirurgia di giorno il paziente esegue gli esami preoperatori, la visita dell'anestesista, gli esami accessori, quale l'elettrocardiogramma, l'RX del torace, un giorno precedente l'intervento, o due giorni o anche un mese prima dell'intervento, li esegue in regime ambulatoriale e senza ricovero ospedaliero. Il paziente viene riconvocato quando tutto è pronto, il giorno dell'intervento viene operato e mandato a casa, dimesso la sera stessa. Questo si può fare solo per alcuni interventi, non per tutti gli interventi, ma permette un risparmio di costi elevatissimo per la sanità. Perché? Perché il paziente non passa giornate in ospedale ed oltre questo il vantaggio grande è che viene ad influire sui maggiori costi ospedalieri che non sono i grandi interventi, ma gli interventi rutinari sono quelli che se ne fanno tanti al giorno. Quindi il grosso del risparmio è proprio su questo, diciamo, plafond di interventi che è il grosso della chirurgia. Në fakt, kirurgia ditore është futur si koncept inovativ në gjithë Europën, me qëllim kryesor që të uli kostot dhe shpenzimet që ka spitali. Sepse një ndër shpenzimet më të mëdha nuk janë kirurgjit e mëdha, por janë kirurgjit rutin të cilat bëhen shumë në ditë. Lidhimisht është bërë një ndarje midis atë që është day surgery, së kirurgjia ditore dhe kirurgjia selektive. Në këtë mënyrë, principi se si funksionon është që pacienti do vi të bëjë të gjitha ekzaminimet preoperatore, një ditë, dy ditë ose qoftë edhe një javë më përpara, por në kushte ambulatoriale. Dhe pastaj do plotësohet me të gjitha ekzaminimet dhe nuk është e nevojshme që të qëndrojnë në spital preoperator. Por vjen vetëm ditën e interventit, kryhet interventi dhe pastaj mund të dalë nga spitali brenda ditës. Kjo do reduktoj koston jo vetëm të qëndrimit në spital, por duke e ndarë në këtë mënyrë, atëherë reduktohen edhe kostot e gjitha shpenzimeve sepse këto janë interventet të cilat, duke qenë se kryen rutinë, është një numër shumë i madh në raport me të tjerë. Dhe në fakt në Shqipëri, edhe për shkak të numrit të pakët të specialistëve dhe të mjekëve kirurg, të cilët edhe të specialiteteve të tjera patjetër, pacientët qëndrojnë për më shumë se një javë para operacionit, por njëkohësisht edhe pas operacionit. Këto janë shpenzime shumë të mëdha për spitalin. Qua funziona un po' che i pazienti stanno in preoperatorio qualche giorno prima in ospedale e poi anche dopo l'intervento. Questo è veramente un costo grande per l'ospedale? Sì, è un costo grande in tutta Europa. È un grande costo in tutta Europa questo. Ed è qui che si lavora molto per la riduzione dei costi, perché i costi ospedalieri non sono dovuti tanto ai grandi interventi, quanto alla quantità dei piccoli interventi. Questo tipo di chirurgia può essere fatto solo per alcuni interventi, non per tutti gli interventi, per quegli interventi che è stato dimostrato in letteratura scientifica che non hanno bisogno di ricovero ospedaliero. Oltre questo,
non è necessario tenere per giorni e giorni in ospedale un paziente solo per fare degli esami. Gli esami vengono fatti in regime ambulatoriale, in policlinica. Quindi il paziente viene esaminato in policlinica, se c'è un problema viene riconvocato, sono fatti altri esami. Quando il paziente è perfettamente pronto per l'intervento, viene programmato per l'intervento e anche nella seduta operatoria viene riservata una sessione specifica per questo intervento. Kjo mënyrë operimi në të cilën pacientët qëndrojnë disa ditë në spital është një kosto shumë e madhe spitalit, sepse në fakt për spitalet shpenzimi më i madh nuk është një operacion i madh, por janë operacionet e vogla të cilat janë rutinë që bëhen disa herë. Rrjedhimisht në këtë mënyrë nuk është e nevojshme që pacienti të qëndrojë në spital vetëm për të bërë ekzaminime. Këto mund bëhen në kushte ambulatorore, në poliklinikë dhe më pas pacienti vjen vetëm të intervenohet. Por është e rëndësishme të theksohet që kjo nuk mund bëhet për gjitha interventet, por vetëm për ato interventet të cilat kanë indikacione specifike të përshkruar në literatura shkencore, sipas të cilave nuk është i nevojshëm bazuar në studime që të qëndrojnë më shumë se sa një ditë. Mendoni se kjo mund të realizohet lehtësisht dhe mund të implementohet në spitalin e Korçës? Questo progetto è facile implementarlo nell'ospedale di Corce? Qualsiasi cosa, farla o non farla, dipende dalla volontà di chi la fa. Se uno non vuol fare le cose, trova sempre un problema per non farle. Se uno le vuol fare, trova sempre una soluzione per farle. Questa è una cosa semplice, se si vuol fare si può fare, l'importante è che ci sia la volontà di farlo. Si në të gjitha gjërat, në fakt gjëja më rëndësishme është që të jetë vullneti për të bërë diçka, sepse nëse ekziston vullneti, atëherë për çdo problem do gjendet një zgjidhje dhe jo e anasjellta. Kështu që kur është vullneti, atëherë edhe projektet realizohen. Pra duhet bashkëpunimi edhe i mjekëve specialistë të cilët kryen këto ndërhyrje. Così servirebbe anche la collaborazione dei medici specialisti che fanno tutto questo. Sì, è un approccio multidisciplinare. Kjo është në këtë mënyrë është një qasje multidisciplinare që të realizohet ky projekt. Questo non viene fatto solo per la chirurgia, per la chirurgia, l'otorinolaringologia, la ginecologia, qualsiasi tipo di chirurgia ha degli interventi che si possono fare in regime di day surgery, si chiama. Do të thonë nuk është vetëm kirurgia ajo e cila mund të realizohet nëpërmjet këtij regjimi, që është regjimi i kirurgjisë ditore. Këtu përfshihet kirurgia, orologjia, ginekologjia, do të thonë të gjitha këto specialitete kanë një nëndek që mund të realizohet si kirurgji ditore. Mund të themi disa lloj ndërhyrje të cilat mund t'i kryej pacienti sipas programit që u that dhe mund të shkojë në shtëpi dhe mund të ndiqet më pas me orare të përcaktuara nga mjeku specialist më pas. Potresti dare qualche esempio delle procedure che si potrebbero fare in dei surgery? Dei sagge, ernie, varici, cisti sacrococcige, emorroidi. Chirurgia delle tonsille, chirurgia del setto nasale, curettaggio uterino, Per questi sono tutti shembull, interventi che si possono fare. disa nga interventet që mund të kryen në këtë mënyrë janë hernjet, venat varikoze ose Noduli della variqet, mammella, chirurgia della mammella. nodujt e gjirit, ndërhyrjet në tonsila, kuretazhet uterine dhe procedurat të tilla. Dhe duke folur për këtë risi në fakt për spitalin e Korçës, që besoj se do të jetë spitali i parë i cili do të aplikoj, unë ftoj edhe teleshikuesit të bëjmë pjesë e emisioni duke telefonuar në numrin e telefonit 0822 51 900 dhe duke bërë pyetje të drejtë për drejta për mjekun të cilin kemi të sot ftuar në studio. Dhe ndërkohë do të doja të dija se si këto ekzaminimi i tumoreve, pra diagnostikimi në fazat e hershme mund të bëhet. A kemi ne infrastrukturën e nevojshme në spitalin e Korçës për të realizuar këtë projekt dhe projektet e tjera për të cilat foli doktori? Allora, riguardo al progetto di fare il depistamento dei tumori prima che si evidenzino, è possibile fare questa cosa a Corce? È possibile farlo a Corçë, è possibile farlo in tutta l'Albania. Vale sempre il solito discorso.
Bisogna volerle fare le cose. Se uno vuol fare, trova la soluzione per farle. I programmi di screening sono un'altra realtà innovativa che un po' in tutti i paesi vengono fatti e sono a basso costo e permettono di trovare delle diagnosi precoci delle neoplasie. Per esempio, tumore colorettale in un anno in Italia sono stati scoperti in maniera asintomatica, senza sintomi, grazie ai programmi di screening, 6.000 nuovi casi. Quindi 6.000 nuovi casi non sono pochi, di pazienti che sicuramente non avranno più problemi per questo tumore, perché presi in questa fase guariscono. È una cosa importante questa. Kjo nismë është shumë e rëndësishme dhe mund të bëhet si në Korçë, si në gjithë spitalet e tjera, ekziston, më thëmë, mjafton që të jetë vullneti për ta bërë këtë. Dhe të gjitha procedurat e depistimit dhe të screening janë shumë të rëndësishme në mënyrë që smundjet të kapet që në fazat e para. Për shembull, për tumorin kolorektal ose për tumorët e zorrës së trash, janë evidencuar në fazë asimptomatike, kur nuk janë shfaqur ende simptomat, rreth 6.000 raste të reja në Itali. Dhe 6.000 raste të reja është një numër i rëndësishëm dhe këto pacientë nuk do kenë më probleme sepse janë kapur në një fazë fillestare ku mund të ndërhyhet. Duke parë që numri i personave të prekur nga këto sëmundje rritet nga viti në vit, në Shqipëri ashtu si edhe në të gjithë vendet e tjera. Po, kemi një telefonat, përshëndetje? Pardon, përshëndetje. Përshëndetje. Dita, vetëm më po shumë da? Po, po. Po shikur të emisionin? Po. Tu, me doktorin italian, dhe jam shumë impresionuar, shumë, dhe të nuk ditë që të të temë, se këtë doktor më ka kryer një operacion, në kupton, në rëndëse, të të mua, që a operato, e më këtë impresionat dhe të lëmë. Në këndër, dhe doktorat e Korçës, doktorisha dermatologe, më mbante, dhe më thënë, në një mënyrë shumë të shtërgjatur, të sëmonë nuk jetë të drejtim për sëmonën, unë edhe vetë, në që që të pare që e kuptojnë, që isha të probleme, Faleminderit zonë. Ka marrë për dalë shumë në zemë Tiranë, doktorat e Tiranës dhe nuk më morën për Shqipër. Dhe këtë doktorë me të përfarë, më mori për Shqipër dhe brenda një muaj më krevi operacionin. Pas një muaj, kreva operacionin. Dhe jam shumë një njohë se këtë doktorë dhe të rjetën do pare më të kërë. Faleminderit. Edhe punën time, edhe në pacientë të tjerë që të rejnë se ai vetëm njëti shpëton. Faleminderit zonë. Jo jashtë masë. Faleminderit për telefonatën dhe që pas ke kursyer gjithë këtë kohë. Faleminderit. Në pacientë më të dhe ishte në fakt një paciente shumë e kënaqur që ka kryer një ndërhyrje për varice të cilat ishin të detyruar të shkonin drejt spitalit të Tiranës për të kryer. E besoj se te ke ai operato tu e ke di varici e che se non fosse operata poi doveva andare a Tirana. Vabbè, anche Tirana è sempre Albania. Është në Shqipëri, por në fakt kostot për një person që të shkojë drejt Tiranës, duke qenë se edhe Korça është larg, janë kostot të mëdha. Dhe është në fakt fat që po rikthehen këto lloj operacione dhe ndërhyrje edhe falë ardhjes të mikëve të rinj, pasi ka mbaruar specializimin, dihet që në të gjithë Shqipërinë ka pasur mungesë me mjek specialist, fatmirësisht kanë ardhur 12 të tillë në spitalin e Korçës, dhe shpresojmë që të, ashtu si që ka nisur me rikthimin e ndërhyrjeve, të vazhdoj edhe në të ardhmen. E, ma, il fatto che tu e tutti gli altri medici nuovi che sono venuti dopo aver finito la specializzazione offre ai pazienti la possibilità di trattare delle malattie che poi dovrebbero andare a Tirana e questo aumenta i costi per il trasporto e le cose varie. Sì, ma non penso che sia molto
Cambi molto come costo andare a Tirana a stare qui, è sempre il sistema sanitario nazionale albanese, diciamo, non è che cambia molto. Penso che non cambi molto come costi. Quello dove cambia i costi è che io direi che i costi cambiano non per i trasporti, ma cambiano quando i medici, noi medici, non condividiamo gli obiettivi della sanità pubblica. Cioè, quando noi condividiamo gli obiettivi c'è proprio un team che lavora tutto, tutti lavorano con procedure per il risparmio, allora la sanità ottimizza i costi. Ma se c'è il medico non è contento, il paziente non è contento, l'amministratore non è contento, in questa, attriti, non ci sono né vinti né vincitori, sono tutti vinti, Ja, tutti kemi një vinti. telefonat në linjë. Përshëndetje, mund ta përkthejmë pas se të Përshëndetje. mbaroj telefonuesja. Përshëndetje, zonjë. Përshëndetje. Po, Duroj për emisionin. faleminderit. Nuk e di se mos ju jam e vonesë, por nuk e di për shkakun se kam sa më vaje të do të për vaje, por nuk e di që në ka filluar punë mi e kupu, no? Tu a se tani e hapa telefonin, Po, ka të revizionin. zonjë doktori ka rreth 7 muaj, është pranë spitalit të Korçës dhe në mënyrë të planifikuar, në bazë një herë në muaj, vjen edhe asiston në operacionet të cilat kryen këtu në Korçë. Signora, chiedeva se hai cominciato a Në Korçë lavorare a Korçë 3 già muaj, oppure 10 sei appena muaj. arrivata. Doktori, Mi ha pjesën më spiegato të madhe che është sei edhe në parte Tiranë, kështu që diversi. të gjithë operacionet të cilat i planifikon, apo jo, Jona? Jam e sakt? Po kur mund të takojmë me një Jona, mund të kthesh përgjigje, zonjës? Do vendosim një numër edhe do mund të na kontaktoni. Sì, ma non, cioè, quello che vorrei dire è che io non sono qui per sostituirmi ai medici di Corce. Po, kjo è shumë e I rëndësishme. medici di Doktori, këtu Co nuk i është për chirurghi të di zvendësuar. Corce, così come i chirurghi di Tirana, sono chirurghi a Tirana e a Corce che sono bravissimi. Po. Cioè, anzi, in alcune cose sono molto più bravi di me. Il problema è che bisogna lavorare in equipe, ognuno porta qualcosa di nuovo in questa situazione. Per fare la chirurgia che si fa qui a Tirana, o in Albania o in Italia, qualsiasi chirurgo è valido. Il problema è, certo, noi non facciamo chirurgia robotica dove ci sono solo alcuni che la fanno. Quindi tutti i chirurghi sono abili per fare queste cose. L'importante è lavorare in equipe. Ajo që do donë të doktorit të theksonte është fakti që e gjithë puna kryet në ekip dhe nuk është se ka ardhur në Korçë ose në Shqipëri për të zëvendësuar punën në ndonjë miku tjetër ose të një doktori tjetër, por për të punuar dhe për të shkëmbyer ide me doktorët që ekzistojnë këtu në mënyrë që mjekësia të eci përpara. Po mirë, për marrëse deta të pyetja, si mund të kontaktojmë me atë mjek? E chiede come potrebbe contattarti perché vorrebbe fare una visita. Devo andare in ospedale. Duhet të shkonë në spital, zonjë, për të kontaktuar dhe për të marrë në bazë të një numër kontakti për doktorin, në mënyrë që të realizoni një vizitë dhe për të parë Spitalin nëse në Korçë? po në spitalin e Korçës, në poliklinikë, në bazë të miku specialist mund të drejtojë tek poliklinika dhe më pas Poliklinika është Mi ha ajo që bën spiegato lidhjen che deve me entrare doktorin. Ju in falenderoj per ospedale e poi al telefonatën. policlinico. Dhe në fakt është ajo që tha doktori, kirurgët patjetër edhe të spitalit të Korçës janë shumë të zotë, pasi dihet që kur vjen një doktor i ri, të gjithë kanë dëshirë se të shkojnë e të vizitohen pastaj dhe të marrin nga eksperienca e tij. I chirurghi di qua sono veramente bravi, ma quando c'è un dottore nuovo, tutti vorrebbero approfittare della tua esperienza, dell'esperienza di un chirurgo nuovo. Oggi la medicina non si fa più in questo modo, cioè non esiste più, cioè di Leonardo da Vinci ed Einstein ce ne sono stati solo pochi, noi siamo tutta gente normale, cioè tutta gente normale, quindi i geni non ci sono in questo nostro mestiere. L'importante è fare le procedure correttamente, fatte correttamente con un buon team, una buona organizzazione, tutti hanno lo stesso risultato, non ci sono chirurghi migliori e chirurghi.
peggiori per un certo tipo di chirurgia. Ovviamente c'è chi è specializzato in alcune cose strettamente specialistiche e chi è specializzato in altre cose, tutto qua. Ma non ci sono geni in chirurgia. Per il tipo di chirurgia che facciamo noi negli ospedali, diciamo regionali oppure diciamo i nostri ospedali. Doktori thotë që tashmë e gjithë kirurgjia e gjithë mjekësia realizohet në sajtë të bashkëpunimit, sepse nuk është asnjëri prej tyre nuk është më gjeni, kështu që ekziston shkëmbimi i eksperiencave. Është të vërtetë pastaj që po kirurgji të veçanta mund të ketë specialistë të cilët kanë shumë aktivitet dhe shumë eksperiencë, por gjithsesi e baza është bashkëpunimi edhe të krijohet një tim, një skuadër. Dhe shpresojmë që të me eksperiencën tuaj të realizojmë ato që quhen skuadra dhe të ketë një bashkëpunim sa më të mirë mes mjekëve për të realizuar këto ndërhyrje. Tu potresti facilitare il creamento di questi team, così. Sì, stiamo lavorando per questo. Stiamo lavorando per Në questo. këtë drejtim po punoj. Dhe në fakt, si ka që marrë dhënja juaj me mjekët e tjerë? Come sta la tua esperienza e la tua relazione con gli altri medici? Sono sicuramente persone molto disponibili, molto gentili e molto competenti. Ci sono più rivalità in Italia, nel mio paese, che qui, senz'altro. Forse perché ne siamo di più in Italia. Eksperienca ka qenë shumë e mirë dhe bashkëpunimi, të gjithë janë shumë të sjellshëm, shumë të gatshëm për të ndihmuar dhe rivaliteti sipas këndvështrimit të doktorit është shumë më i madh në Itali se sa këtu në Shqipëri. Pra ka më shumë rivalitet në vendin tuaj. Più rivalità in Italia. Sì, certamente. Cioè, in Italia è molto più competitiva la situazione medica in genere. Shumë konkurrencë, do të thënë, në Itali, sidomos në fushën mjekësore. Dhe do të doja të vazhdojmë në fakt bisedën tonë para se të nisin telefonatat në lidhje me problemin e kostove në shëndetësi në Shqipëri. Vorrebbe che tu discutessi un po' sul problema dei costi in medicina in generale in Albania. Questo è un problema che esiste in tutto il mondo, come ho già detto. Il problema dei costi è un problema purtroppo dovuto al fatto che più aumentano le tecniche, maggiore aumentano le tecnologie, maggiormente lievitano i costi. Due sono in ogni azienda i metodi per, diciamo, rientrare nei budget: diminuire le spese e aumentare le entrate. Questo in tutte le aziende, questa è una legge di economia. Qui penso che la prima cosa sia di diminuire le spese. Diminuire le spese non vuol dire ovviamente non fornire soldi agli ospedali. Io ho le mie idee, che non sono un amministratore né un politico, però ho le mie idee, girando un po' in Europa. La cosa migliore da fare, quello che io ritengo, è quello che di non fare, come spesso succede anche nel mio paese, che ogni amministratore quando arriva diventa il genio della situazione, che pensa di avere la formula magica. La cosa migliore è quello che hanno fatto i grandi dell'informatica, Bill Gates e Steve Jobs, hanno sempre rubato. Basta andare nei paesi avanzati dove questi problemi li hanno già risolti e fare un copia e incolla. Cioè, molte soluzioni sono già state trovate. Quello che io dico sempre ai miei colleghi italiani amministratori è quello di non andare solo a Parigi a guardare la Torre Eiffel. Andare anche in ospedale, vedere come lavorano, come diminuiscono i costi e copiarlo. Questa è la cosa più semplice. Cioè, diceva un Henry Ford, un giorno a Detroit nel 1920, disse: ci sono molte persone che sprecano più energie per parlare dei problemi che per risolverli. Cioè, è necessario portare soluzioni, parlare dei problemi sono tutti capaci. Lamentarsi sono tutti capaci, l'importante è fare, cioè andare a vedere come hanno risolto un problema in Sudafrica, come hanno risolto in Inghilterra e portarlo nel proprio paese. Questo vale per l'Italia, per la Spagna, per l'Albania, per il Montenegro, per il Kosovo, per tutti i paesi, secondo me. Questa è la mia idea. Cioè, il primo trapianto di cuore è stato fatto perché Christian Barnard è andato a rubare la tecnica negli Stati Uniti.
così, è molto semplice. L'importante è copiare da chi è più bravo di noi. Nessuno è un genio, basta saper copiare bene. Problemi i costove në shëndetësi nuk është një problem që ekziston vetëm në Shqipëri, por ekziston në çdo vend. Dhe dyja metodat kryesore, si në çdo administrat, për të ulur kostot, ose do ulësh shpenzimet, ose do rrisësh fitimin. Dhe në Shqipëri mendoj që mënyra se si kjo mund realizohet është duke ulur shpenzimet. Dhe kjo mund realizohet gjithandej, dhe në fakt, duke qenë se ka vende të cilat kanë arritur të zgjidhin këto probleme, atëherë ideja do ishte që të shkosh në njërin prej këtyre vendeve, për shembull në Afrikë të Jugut, ose qoftë edhe në Britaninë e Madhe, të merret modeli i tyre dhe të aplikohet pastaj edhe në vendin tonë. Pra ju këmbgulni për shkëmbimin e eksperiencave. Ecco, tu metti l'accento sugli scambi culturali e scambi delle esperienze. Le faccio un altro esempio. L'Inghilterra, la prima volta che sono andato in Inghilterra, era un paese poverissimo, ai tempi della Thatcher. Paese che veramente era molto inferiore come ricchezza d'Italia. Blair, Tony Blair, con le sue regole dell'education, ha creato un'Inghilterra moderna, perché ha capito che la formazione e il training erano alla base di tutto il progresso. Bisogna investire sull'education, sul training. Perché una persona formata fa guadagnare molto di più di quello che riesce a, diciamo, sprecare. Sprecare non so come si dice in inglese, in English, to waste money. Atëherë, doktori do të jepte një shembull nga eksperjenca e tij, herën e parë që ka shkuar në Britaninë e Madhe, në kohën e Thatcher. Në fakt, Britania e Madhe ka qenë një vend më i varfër se sa Italia. Por, pas ardhjes së Tony Blair, ai vuri theksin mbi edukimin. Dhe ai kuptoi që training ose edukimi më tejshëm do prodhonte individ të cilët bëjnë që shteti të fitojë shumë më shumë para dhe jo të shpenzojë dhe të ketë humbje të parave, por të ketë fitime nga një person i cili është i trajnuar dhe i specializuar në një fushë caktuar. Pra duhet kemi sa më shumë persona të specializuar sipas mendimit tuaj dhe të formuar. Questo vorrebbe dire che più gente in training e che sono specializzate in una cosa, più aumentano. No, il problema è che la formazione corretta permette di dare risparmio. Le faccio un esempio pratico. Un chirurgo formato correttamente riesce a utilizzare meno strumenti, meno materiali di consumo, perde meno tempo, fa più interventi in un arco temporale di un altro chirurgo che non è formato. Questo è un risparmio. Cioè, un chirurgo che sa, ha una buona formazione e sa come risparmiare in ospedale, ha anche una condivisione degli obiettivi, sa che deve rientrare in una certa spesa, è un vantaggio per l'azienda rispetto a un chirurgo che non condivide gli obiettivi e non è formato. Cioè un chirurgo che pensa che l'ospedale non sia un suo problema, sia un problema dello Stato. Pra gjithë theksi qëndron tek formimi i duhur dhe doktori ofron një shembull nga vetë eksperjenca e tij që një kirurg i formuar në mënyrën e duhur përdor më pak instrumente, përdor më pak mjetet të cilat duhen përdorur në sallë dhe sepse në këtë mënyrë ai është ka të njëjtat objektiva siç ka dhe spitali, duke patur një uritë e duhura për mënyrën se si funksionon një spital në raport me një kirurg tjetër i cili mund të mendojë që problemet e spitalit janë të spitalit dhe jo të tij dhe të gjithëve. Prandaj është shumë e rëndësishme edukimi dhe trajnimi dhe formimi. Dhe në fakt spitali i Korçës sa ka infrastrukturën, po flasim për pajisjet e nevojshme për të kryer dhe për të realizuar këto projekte për të cilat doktori është i fokusuar dhe i ka vënë qëllim pra për të realizuar. L'infrastruttura esistente all'ospedale di Corce può offrirti la possibilità di realizzare questi progetti che hai menzionato? Per realizzare i progetti non ci vuole la struttura, ci vogliono le risorse umane. Gjo e më rëndësishme nuk është struktura, as infrastruktura, po burimet njerëzore. E spiego, nel 1900, io avevo un capo della chirurgia che nel 1982 eseguiva epatectomie in un ospedale che era un vecchio convento.
non è un problema di struttura, è un problema di interesse del medico e il medico deve essere contento. Cioè, il mio professore diceva, quando lavorate vi dovete divertire, perché se non vi divertite fate male il lavoro. Quindi il medico deve essere contento, deve essere entusiasta, quindi deve essere gratificato, deve avere una gratificazione per poter produrre. Questo è un vantaggio, la persona che sta bene nel suo lavoro è stato dimostrato scientificamente che produce 3 volte quando un dipendente o un professionista depresso. Quindi non è necessaria la struttura, sono necessarie le risorse umane e la volontà di fare. La struttura, il problema della struttura si risolve, quella è una questione di estetica, ma l'estetica nei risultati ha una scarsa influenza, perché in televisione, ovviamente. Pra gjë më rëndësishme nuk është struktura, por burimet njerëzore dhe doktori ofron një shembull që në vitin 1982 një prej profesorëve të tij realizonte hepatektomi në një spital i cili ishte në fakt si manastir. Pra, sipas ti, e gjithë rëndësia qëndron tek vullneti i të gjithë personave për të bashkëpunuar dhe për të ecur përpara dhe jo tek struktura, sepse struktura dhe estetika një strukture ka rëndësi vetëm për pamjen e jashtme, ndërkohë që puna mjafton të realizohet nga burimet njerëzore. Dhe shpresojmë shumë që këto 3 projekte, për të cilat doktori i ka vënë qëllim vetes, së bashku me strukturën, pra administratën e Spitalit Rajonal të Korçës, të realizohen dhe të finalizohen duke ofruar shërbime të mirë, kosto më të ulta për spitalin dhe duke mbetur pra dhe mjekët e kënaqur, njëkohësisht pacientët duke marrë shërbime më të mirë. Speriamo che tu potrai mettere a fondo tutti questi tuoi progetti, questi 3 progetti che hai già iniziato, così anche la popolazione avrà il metodo di usarli, questi servizi e di aumentare. Io me lo auguro, Questo è così saremo il tutti contenti. cammino. Perché dobbiamo tutti farci. Dove ci andremo in corso? Sa mendoni se do të qëndroni në Korçë, pasi u thatë që keni udhëtuar shumë dhe keni dëshirë të zbuloni vende të reja. Siccome ti piace girare, quanto tempo pensi che ti fermerai a Korçë? Questo non lo so, dipende da come si mangia. Se si mangia bene, rimango molto tempo. Varet nga ushqimi, sa më mirë të jetë, sa më mirë të jetë ushqimi, aq më shumë të qëndroj. Dhe besoj se puna juaj funksionon si një ekip në spital. Ju shkoni, keni kolegës tuaj dhe të gjithë bashkë mund të realizoni këto ndërhyrje të cilat nuk janë kryer më përpara në spitalin e Korçës. Penso che il tuo lavoro sia fatto in equipe. Ose janë ndërprerë Quando per një farë periudhe. vai all'ospedale di Corcia hai i tuoi medici che ti assistono, che ti aiutano, che vi aiutate a vicenda. Sì, noi i miei medici. Lavoriamo insieme, andiamo al bar assieme, andiamo a cena assieme. A me piace scherzare, andare a cena, siamo tutti amici, ci scambiamo le idee, no? Si lavora in equip, l'importante è avere un'equipe ed è importante anche che gli utenti abbiano fiducia nei medici, perché ci deve essere una fiducia che sia tra amministratori, medici, tra medici e pazienti, tra pazienti e amministratori. Deve essere diciamo, un'orchestra che suona tutta allo stesso modo, altrimenti non ci sono risultati. Nelle guerre non ci sono mai vincitori, sempre solo vinti. Projekti dhe gjitha realizohen në sajtë të bashkëpunimit në ekip, edhe doktori ka një marrëdhënie shumë të mirë, miqësore me të gjithë personat të cilët kemi gjetur këtu. Dhe një faktor tjetër shumë i rëndësishëm është edhe besimi që duhet të kenë pacientët tek administrata dhe tek mjekët. Dhe kjo do krijojë në fakt një orkestër e cila funksionon në të njëjtën mënyrë, në mënyrë të tillë që shërbimi për pacientët të jetë sa më efikas, edhe gjithashtu edhe kënaqësia e mjekut në punë të jetë gjithashtu lartë. Dhe përsa e takon besimit, një krahasim mund të bëjmë me vendet që ju keni qenë dhe në fakt pacientët në Shqipëri. Riguardo la fiducia del paziente verso il medico, potresti fare una comparazione con gli altri posti dove sei stato? Sì,
questo è un problema nuovo della medicina, anche questo è un problema che investe un po' tutta l'Europa. Non vorrei essere critico nei confronti del mio paese, ma io ho più stima dei vostri amministratori che dei miei amministratori. Nel nostro paese si è creato un certo attrito tra il medico e il paziente perché è stata fatta una politica contro gli intellettuali e contro i professionisti. E questo ha portato dei pessimi risultati. A un certo degrado della situazione sanitaria che invece era splendida molti anni fa. In Inghilterra c'è una grande fiducia nei confronti del medico, così come c'è in Francia. Non conosco il problema della Germania. Qui in Albania mi sembra che i pazienti siano abbastanza corretti nei confronti del medico, molto, senz'altro molto corretti. Il problema legale in Italia ha rovinato un po' la sanità, perché la colpevolizzazione dei medici ha prodotto una certa esagerazione nell'avversione verso i medici ed ha prodotto un problema che è gravissimo, quello della medicina difensiva. Che cos'è la medicina difensiva? Le faccio un esempio. Gli interventi che io facevo 20 anni fa in Italia, oggi non li farei per paura delle denunce legali. Questo cosa comporta? Comporta una perdita di chance di cura del malato. Oggi il medico italiano tende a evitare il problema. Secondo me dovete stare attenti in questo paese a non instaurare la stessa situazione, perché questo porta ad un degrado della medicina. Quando si instaura una situazione in cui il medico non pensa più a curare il paziente, ma pensa a difendersi dal paziente, è finita la medicina. Më falni pak, pasi kemi një telefonat, do doja që Jona të formulon të me pak fjallë atë që doktori tha për të gjithë dhe pacientën, ndërkoj që telefonuesja mund të qëndroj në linjë. Një ndër problemet kryesore është problemi besimit të pacientëve tek mjeku në fakt është problem i ri. Dhe doktori ka evidencuar shumë në Itali, pa dashur të që jetë kritik ndaj vendit të tij, por inserimi i problemeve dhe i çështjeve ligjore në mjekësi ka bërë që të zhvillohet ajo lloj mjekësie që është mjekësia në vetëmbrojtje. Pra, në eksperiencën e ti, ka disa operacionet të cilat doktore 20 vite më pari kryente, kurse tani jo, nga frika se mund të ketë ndonjë çështje ligjore dhe ndonjë denoncim të mundshëm më pas. Dhe kjo ka bërë që mjekët të kenë një qasje pak vetë mbrojtëse ndaj pacientëve. Dhe një ndër gjërat që mbase Shqipëria duhet të ketë kujdes është pikërisht që të mos shkojmë drejt këtij momenti, sepse kjo është jep një efekt shumë negativ mbi mjekësinë. Faleminderit. Po, përshëndetje, jeni në linjë? Po, në linjë jam. Po, urdhëra. Po. Pyetja juaj, zotri? Po. Jo, zonjë, jam një qytetare nga Vlora. Po, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë po, ndjej në park një rritje. Me që e mësova kërse dhe mjekë të rrugë, edhe jam interesuar që të mjapi një përgjigje. Kam një rritje marë, për do më shenë më sonë që vuën në aliant, jenë aliant. Unë kam një, do më shenë një marje të zonë, poshtë organeve gjenitale. Poshtë gjenitale, dhe tani kam, erë kam rritje, erë s'kam. Tani jam i detyroj që të operohet, apo si ma shpjegon që unë bajnë e kur që të kemë mos kemë probleme në rritje. Faleminderit për telefonatën. Faleminderit. Nëse mund të jap ndonjë përgjigje telefonuesit. Aveva dolore addominali e volevo sapere se dovrebbe essere operato oppure no. Non posso fare. Dhe no, në fakt non è possibile
Nëpërmjet telefonit nuk mund të japim përgjigje. Per telefono fare una diagnosi. Però il paziente di Valona? Sì. C'è un ottimo chirurgo a Valona, un bravissimo medico, c'è il professor Petrak Mustak che è bravissimo. Può rivolgersi a lui e quindi risolverà sicuramente il problema. È un mio amico, quindi. Do të thënë, është pak e vështirë të bëhen diagnozat në telefon, por që doktori një dhe kirurgun që është në Vlorë, kështu që mund të drejtohet drejt tij. Dhe besoj se i ezauruam të gjitha pyetjet dhe i erdhi fundi bisedës tonë. Faleminderit doktor që ishit sot me ne në studio për të ndarë të gjitha këto projekte, të cilat shpresojmë shumë që të realizohen në spitalin e Kardinal të Korçës. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, ishim drejt për drejt në emisionin Kujdesi për Shëndetin. Bashkë do të shihemi të premte në ardhshme. Deri atëherë, miru takofshim.